Libri i Graham Greene ka qenë shumë sfidus në aspektin personal, sepse kam dëshirë me u lidh emocionalisht, me empatizu me një personazh i cili nuk i mban vlerat e mia. Whiskey Priest, ose prifti i whiskyt në këtë rast, është krye personazh i cili është megjithatë katolik, ka shumë kate, s'ka po di, mirë po refuzon të dal prej qytetit ku priftrinë janë dëbu. Kjo na lë të kuptojmë që megjithatë Whiskey Priest është jo as fundamentalist sa i përket katolicizmit, por Graham Greene e mendon, ma merr mendja, ndoshta është lexim pak më ndryshe se i shumicës, e mendon si alet të ideologjisë së krishterë, të ideologjisë katoliciste. Lexova pak edhe për kontekstin. Graham Greene kishte vizituar Meksikën në vitet 30, edhe e pash se aty kishte ndodhur një persekutim shumë i egër i katolikëve, i priftrimve, kryesisht në qytetin e Tabaskos në Meksis, në fakt në shtetin e Tabaskos. Këto personazhe ishin të bazume në personazhe reale, të jetës reale, mirë po, ajo s'ka nuk më ka pëlqyë, ose më kalion pak për shtypje negative, është pikrisht kjo, që në fakt në vend të sulmohet fundamentalizmi, këtu sulmohet vetëm fundamentalizmi, me thonë, politik, i krahut socialist, antiklerikal, dhe jo fundamentalizmi i krishter, i cili përkundër se është i mveshur në një prift shumë ndoshta imoral, megjithatë është fundamentalizëm. Ne e shohim edhe në skenën e fundit, kur megjithatë parasitet edhe një prift tjetër si një alet i kësaj ideologjie, e cila sipas autorit po get nuk mundet me u zhduk. Te rasti i priftit të whiskyt, ne kemi një pianec të dyfisht. Është në kuptimin i dehur prej fes, prej katolicizmit, por është edhe pianec prej whiskyt. Është, do me thënë, një mendje jo e këthjellët. Ajo që ka synon komunizmi është këthjellësia e mendjes. është këthjellësia e mendjes si se në derit e slirimi, ndërko lejtnanti, ashtu si krejt aparati shtetnor, e akuzon krishterimin se jo vetë që e ka toleru shtypjen e njerëzve, që është shumë kritike drejt, po edhe e ka mundësu. Bile i kemi disa fragmente të libri ku lejtnanti në mënyrë eksplicite akuzon se vazhdimisht i kanë mbyllë sytë kur janë kestrajtu fshatartë prej, që shme thonë, prej njerëzve pasanikve aty. Mendoj se Graham Greene është pak subjektiv të ky libër, është e justifikon etiketën e shkrimtarit katolik, sepse nuk ka rrinë me përqyu që atë mesajin kunder fundamentalizmit, kunder ekstremizmit. Prifti është i persekutum prej një armiku që është fundamentalist. Mirë po, që ka nëse ai fundamentalisti është në fakt një personazh i mirë, që mundohet ta denoncoj pikrisht të mirën të personazhit i mirë. Që shë thash më herët, lejtnanti është mishërimi i një komunisti, i një socialisti, që shme thonë ideal, ajo është shumë i mirë për popullin, një kosisht është shumë i ashpër, shumë i zotin në kryerjen e detyrës së vetë, dhe ka besim të patundë në idealet. Njëkosisht është shumë i ashpër edhe me priftin. Mirë po, nuk parasitet si njerëzor. Njerëzorja të Graham Greene është gjithësysh e pak fjellët, gjithësysh komplekse, gjithësysh me të meta, me mkate, se shpesh e gjesha vetën të empatizun fakt me armikur në ti, me lejtnantin, që është antiklerik. Mirë po, me zithat, deri në fund, ka një ide që mundet me pas libri një farë, që shme thonë, një farë perspektive, jo katolike, po universale. Edhe hala me ndoj se mundet me pas qatë ide. Mirë po në fund, me zithat,
autorit lëmë e kuptu se Whiskey Priest ka qenë jo më shumë se një farë mjeti i idealizis e cila është në persekutim të vazhdueshëm në Meksik, në shtetin e Tabaskës, ku vetë autori Graham Greene ka qenë. Kjo jazbe krejt ato tiparët e personalitetit, kompleksitetin e personalitetit priftit të viskit i cili nuk e mrohet, që është edhe kjo ironike. Ne duhet të empatizojmë një personaj që nuk ka as emër, që thirët ves father, ose pianets prej një pjesë tjetër. Fabula është shumë interesante, edhe stili i shkrimit është shumë briljant, e vërtet. Unë fakte veqe qita këtë një përshtypje në aspektin politik të librit. Duket pak sa tendencios, sepse e denoncon një lloj të fundamentalizmit, ndërko në një form e paqëtën e ndresët katolicizmin e toleran. Ama është zërshme me nëse e shojmë në aspektin artistik, atëherë libri është vërtet shumë interesant, shumë briljant. Ka shumë fragmente interesante të kjo libër. Një fragment interesant është edhe ai në fund të librit, kur parasitet prifti i ri, që është zëvendësues si priftit Whiskit. Por, fragment shumë interesant është edhe dialogu i priftit të viskit me lejtnantin, i cili është një antiklerik, i cili parasitet si një personaj shumë kompleks, në kuptimin ka vlera shumë problematike, ide shumë problematike si pas autorit, a e është socialist, antiklerik, fundamentalist, mirë po është shumë njeri i mirë, është njeri i popullit, është, që shme thonë, njeri shumë i zotin në detyrën e ti. Dhe kjo më duket mjaftë negative, ndërshta, nga Graham Greene, sepse problematizohet pikrisht këj karakter, që është, ndërshta, mishrimi i komunistit të vërtet, si pas doktrinës komuniste.